Të dashur fansa që na ndiqni apo nuk na ndjekni. Keni ndëgju për kripto, bitcoin apo gjithçka tjetër në lidhje me kriptot dhe keni dijeni si të punoni dhe fitoni para cash? Nuk keni dijeni se cilën aplikacion ta përdorni për kripto? A e keni idenë që mund të fitoni shumë para nëpërmjet kriptove, ose së paku ta ruani buxhetin tuaj në kriptovaluta? Kështu që mund t'ja filloni prej tash. Në qoftë se doni të hapni llogari në Bybit apo Binance, atëherë klikoni tek linku për referim apo nëpërmjet kodit të shfaqura në foto. Në qoftë se jeni të interesuar për të mësuar në lidhje me kriptot, atëherë mos hezitoni të na shkruani çfarëdo pyetje që keni nevojë. Për më shumë, ju lutem na ndiqni dhe mos hezitoni ta shpërndani.